atë flisnim për situatën në Kosovë, në çdo moment që kolegu Kosovë Gjoci ka diçka për të shtuar apo ka detaje të reja apo pamje, regjia ju më njoftoni në mënyrë që bësedë avokati do jetë mirë kuptues për të shkuar tek pamje direkte. Çfarë është duke ndodhur në Kosovë? Si e shihni ju ndryrjen e ndërkombëtarëve Shëbaz, BE-s, Lëvizja Kurtit për komunat në veri dhe pastaj Vučić që nxjerr protestuesit për të penguar hyrjen e fituesve të zgjedhjeve? A ka një është, shtetja përfaqëson një sistem juridik me ligjin? Kjo është aksion. Në qofë se shteti nuk përfaqëson një sistem juridik, nuk është shtet. Është fisnar. Tani vim këtu të kjo. Nuk morën pjesë në zgjedhje, sërbët. Duke menduar që përbërë do shkatrojmë Kosovën. Bëdo lej, i njëra pështu, i ditë më qërë tjeta. Pritë. Në këto momente, populizori pa zgjedhje, bëri zgjedhje, fiton shqiptarët. Qa ka këto? Tanim qepe gojnë në rjetje. Dhe zgjedhje në Washingtoni apranoj. Pse? Se s'mund të dilte kundër sistemit të vetë. E sistem demokratik kë. Mos me pjesmarja në zgjedhje, është abstenim. Bikjo me mëndje. Se janë jurist. Mos pjesmarja në zgjedhje, është abstenim. Abstenimi është në favor të fitusit. O, e po mirë, e po rrutë buzët. Jo, të kuptoj, e kuptoj krasimin të unë, po shumë përsem pëse... Kjo është aksiomë juridike, abstenusi është në favor të fitusit. Pse s'del? Më e këthën gjithmonë, e di, e këthën dhe përzjetet në Shqipëri në 2019, që ishte në favor Parti Socialiste. Po, më shpjegu pak arsyem pëse Shtetet e Bashkuarat Amerikës dhe Bashkimi Europian janë disi kritikë, më tepër me Kurtin se sa me Vučićin në këtë rast. Nuk kanë bërë në një kritikë, ata kanë thënë, ke të drejtë i emërash. Qa kritike? I kanë thënë të drejtën të emëraj. E ke parë statusin e Blinken në Twitter? Se unë, te aju ka pa më shumë. Se dhe kur biseduam ditë në djeshme për që nësot në program, ta dërgova statusin. Ej. Dhe më bërë një komente e pikat jetë statusin. E dini politikën ju. Po më shpego pra. Ndodh një gjë dhe i thotë, i morën pronën ati. Ja kështë lënë me kjera. S'kam që bëj grua, s'ta e kërkon të gruaja. Tari të talën e me muajo. Kjo është politika. Vajzdojnë, esim për para. Statusi i Blinken, i bëjmë thirrje kryeministrit Albin Kurti të ndaloj me njëherë këto masa të dhunshme dhe të ripërqëndrohet në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian. Po, në rregull. Ai nuk e zbatoi. Çfarë ndodh? S'më la gruaja. Vazhdo përpara, hestem. Pse këtë herë je pro Kurtit dhe se unë të njoh si pro amerikan? Shumë. S'ka lidhje kjo. Po, Amerika po i thot, kujdes Kurtit, ndalo me njëherë këto masa të dhunshme. S'ka masa të dhunshme, zot. Më trego çfarë do të ndaloj. Qëfar do ndaloj? Po si qatë ndaloj, ti ke parë, ja ku i ke pamjet. Aji ka emruar, aji ka vajtet të qoj në administrat, dhe akorte e mikto, njerëzit që kanë fituar në zgjedhje. Aji nëzjerë ata, popullin. Këta nëzjerë i policinë, natërështë. Po dhunë nuk do të ketë, e më dhe unë atë, pësa do ketë dhunë? Ikën atë, s'ka, kotë lodhët, ja, shikoj, këta taralaku, e taralaku, shikoj se jesën. Njeri s'ka i hurja ku i ke njerëzit, përplasën me policinë, ati e gaz lëtësielës, makina policie që thyhen. Lërendit,